Deri më tani, terminali pranë rreth rrotullimit të Shqiponjës shërbente si terminali i transportit ndër qytetas të zonës së jugut, por në janar të 2020-s do të spostohet. Prej datës 3 janar 2020, kjo zonë këtu do të shërbeje si terminali i autobusave të jugut. Bëhet fjalë për zonën pranë kthesës së Kamzës. Punimet për terminalin e ri të jugut duket se po ecin me ritme të shpejta, siç shihet edhe nga pamjet e fiksuara nga kamera e IBC News. Shkaku i zhvendosjes së këtij terminali pranë zonës së njohur si kthesa e Kamzës e shpjegoi kryebashkiaku i Tiranës Sirion Velie para pak ditësh. Pas festave, të gjithë autobuzet ndër qytetës që qëndronin tek terminali tek Ish Dogana do të kalojnë rrugën anën tjetër dhe terminali do të zhvendoset tek kthesa e Kamzës për ta përdorur parkingun e bashkisë dhe terminalin provizor që kishim aty si një kantier për të bërë gjithë investimet dhe për të filluar gërmimet tek sheshi Shqiponja, ku do të jetë nën kalimi. Pas pezullimit të punimeve për unazën e madhe të kryeqytetit në janar, pritet që këto punime të rinisin për nën kalimin pranë sheshit Shqiponja dhe terminali aktual i jugut do të shërbejë si kantier ndërtimi.